Policia ndoqi në rrugë për gati një orë detaje nga arrestimi I këngëtares së njohur. Britney Spears u arrestua për drejtim në ndikimin e drogës pas një ndjekje të gjatë një orëshe në rrugë. Ajo u ndalua nga policia e trafikut në Ventura, Kaliforni, pasi lëvizte në mënyrë të rrezikshme midis korsive. Britney Spears, 44 vjeç, u lirua nga paraburgimi dhe duhet të paraqitet në gjykatë në 4 maj. Detajet e ndjekjes. Sipas një regjistrimi të thirrjes në 911, automjeti I Britney Spears, një BMW IZ kabriolet 2026, vjonte të ndryshonte korsin rregullisht. Ndjekja zgjati nga ora 20:13 deri në orën 21:13, kur Spears doli nga makina dhe policia ndërhyri. U kërkua gjithashtu një ekspert për identifikimin e përdorimit të drogës. Ekipi e konsideroi ngjarjen si incident të pakëndshme dhe tha se Britney do të marrë masat e nevojshme për të respektuar ligjin. Ato shtuan se shpresojnë që ajo të marrë ndihmën dhe mbështetjen e duhur dhe se fëmijët e saj do të kalojnë kohë me të. Spears ka 2 djem, të cilët jetojnë aktualisht me babain e tyre, Kevin Federline në Havaj. Problemet e kaluara me ligjin dhe familjen. Kjo nuk është era e parë që Britney Spears ka patur probleme me ligjin në trafik. Më parë, ajo është kapur edhe duke përdorur telefonin gjatë drejtimit dhe duke kaluar korsitë e kundërta pas natës së daljes. Ajo gjithashtu ka pasur probleme të mëparshme ligjore dhe një betejë të gjatë me familjen e saj.